Cilat janë fjalkalimet më të përdorura në këtë listën e botës? Atëherë mund të kontrolloni këtë listë publialp. Për të gjithë ju të apasionuarit kundrejt pasuordeve të ndryshme apo dhe statistikave, ndiqni këtë material. Mundimi për të gjetur një fjalkalim të fort mund të jetë bezdisëse për të gjithë, por nëse dëshironi emailet tuaja, bankat në internet dhe shumë llogaritë të tjera të jenë sa më të sigurta nga kthetrat e hakerave, do ju duhet të bëni një përpjekje. Nord5, rrjeti menaxhimi të fjalkalimeve nga ekipi i NordVPN, bashkëpunoi me studiues të pavarur për të lëshuar studimin e tij të 200 fjalkalimeve më të zakonshme të përdorura në 2023. Nga 20 fjalkalimet më të zakonshme në botë, 17 mund të hapen më pak në 1 sekond. Prandaj mendoni 2 herë përpara se të fusni 1 2 3 4 5 6 ose fjalkalimin dhe më kreativ për të siguruar lidhjet tuaja në internet. Për të siguruar në të dhënat tuaja të mbeten sa më shumë të sigurta, këtu janë 200 fjalkalimet më të zakonshme në botë për gjatë vitit 2023 dhe sa kohë duhet për të thyer secilin prej tyre. Këshilla: ndryshoni rregullisht fjalkalimet tuaja. Fjalkalimet duhet të jenë me të paktën mbi 20 karaktere dhe të përfshijnë numra, shkronja të mëdha dhe të vogla dhe simbole të veçanta. Përmbahuni nga përdorimi informacioneve si ditëlindjet, emrat ose fjalët e zakonshme. Mos përdorni të njëjtin fjalkalim për më shumë se një sajt. Kaloni te çelësat e kalimit ku mund të përdorni një gjurmë gishti, skanimin e fytyrës apo dhe një pin për të hyrë në pajisje ose aplikacion.